Disa prej gjërave janë aqë kota e shpifje që nuk ja vlejnë me u diskutu, të tjera atë janë gati po aqë kota e shpifje, mirë po mendoj që qytetari mundet me i besu nëse nuk i demantoj, e më të më duhet me folj. Me folj ju për fitimet e kecit e keskos, ju që e keni privatizu kund një monopol natyror, kundër mendimeve të krejt ekspertve, kundër mendimeve të neve sot që jemi këtu, është nuk keni të drejt morale, thjesht. Kecit edhe keskos i rritet marxha e fitimit kur i rritet shitja energjisë elektrike. Këtu po ju kthej prapë në 2017-ën. A ju kujtohet 2017-ën që e përmena pak ma herët edhe heqen e blok tarifës? A i deni kush kanë qenë për heqen e blok tarifës? Keci, kesko, LDK-ja edhe PDK-ja. As zëreja, as shëtria civile, as lëvizja vetëvendosje, madja as AK-ja, Besnik Tahiri të cilës parës e shojke edhe blok tarifën për deri sa në atë kohë e kanë kundështu heqen e saj me shumë të drejtë. Pra, Keci dhe Kesko kanë kërku në atë kohë me u heqë blok tarifa, ka qenë në interes të tëre, sepse ata sa më shumë që shesin energji elektrike, aq më të madhe kanë fitimin duke qenë se janë kompani të reguluara. Këto ja u keni mundësu, jo që ja u keni mundësu, po janë transkriptat, ka pas ndërhyrje në komision parlamentar, e kanë detyru zërrejnë edhe në raport të tarifave të ati viti shkrun, që mendimi zërrejës ka qenë mos me uhek blok tarifa, ju keni insistu me uhek blok tarifa dhe për fat keq ata ju kanë dëgju edhe e kanë heq blok tarifën. Dhe kjo ka qenë një arsye pse kemi pas eksplodim të kërkesës, e kjo është një arsye pse kemi pas përballjen me krizën shumë më të vështirë se sa që e kishim pas, se kur të kishë qenë zhvillimi i konsumit normal që shka qenë duke shku. Janë byllë fabrikat e peletit, janë heq përdorimi i peletit, i druve dhe i gjithë shka tjetër, janë... Vazhdojnë minutazhën, letë përfundojnë fjallën. Vencu me pajisje jo eficiente elektrike të cilat askund në botën e zhvillume nuk përdorën, definitivisht jo në këtë masë që përdorën këto. Po na folni për luks. Po du me të pytë një sen. Unë ju kalzova pak parës që 74% të familjeve i kanë shpenzu nër 1000 kWh në muajin djetorë. Edhe mesatorën e kam pas 400 e pak kilovator, për deri sa veç 2% që kanë shpenzu për mi 3.000 kilovator, 4.800 familje dikon, e kanë shpenzu 10% e energjisë elektrike, 10 fishin e që atën e 74% të tjerve. Ta shpytja e me për ty është, a është luks, kur po thunë nuk është luks, është e mirë bazike edhe du të më konë qmime i ullët. A i ki fjallën për 4.800 që nëzhen bazena me gjos, apo i ki fjallën për këta 400.000 familje të tjera të cilët shpenzojnë ma pak e kanë një të dhejtën e konsumit të qatën e energjive elektrike që përdorin për zirje, për drita, për televizion, për kompjuter, ndo një pajisje shtëpijake, eventualisht edhe me ungrohen me energji elektrike, por me pajisje eficiente dhe në mos shumë më të vogël. Logika juj, si keni subvencionu qytetarin, po kecin e keskon, atë din qka do me thonë. Atë nëjlim edhe ndimën sociale, sa ata qytetarët kur pimarin përfitus të ndimën sociale, nuk pimarin ato mjete, po përshkojnë supermarketet dhe po blenë. Kjo është njëta gjo që jeni të e thonë. Mos në në qmonë inteligencën.